Në rubrikën këtë gjithë, këtë javë i ftuar është Edon Berbeniku, i njohur si Citi në serialin Osamir. Përgjigjet e Citit në pyetjet tona provokative mund t'i ndiqni tani. O avde falbe? Më si kresha, edhe pse dhe t'i du shumë, po pak ma shumë më si kreshen. Nuk e di, më pëlqen, thjesht punëshie. Kena arrej shumë gjenë bashkë. Pse gjë pëse për kesh? Hajtë po thojna... Unikatili, valla. Oh, mua të rëmë kjenë ngoshtu, bre. Sasa? Po, zësikër në kom rrejë shumë. Një parë vokëti... jo, në thonë drejten, dyat i du shumë, i kom kolege shumë të mira. Por nëse i përket në qashtjet profesionale, Sasas është aktore, Jessica nuk o aktore. Për qëta? A e kryna qëtë? A du të gjithqysh me thona? Se di, be, dët janë shumë të mirë. Dët i kanë pjesë shumë të mira non-stop në serial. Gjakov, falem. Lukmoni. Në që ljetën më ka rrët 2 vjetë me nëjtë bashkë për lidhë. Hallë dhe përthojna... Që ljetën. Pajtash, nëse bje shi... Qërë më borët prej citatav. Aj me dhe që më shtinë me thonë. Aj që përthojna Adelina. Zajmina, tha? Alla, Zajmina. Pse e ka qitë vetët pak ma të mirë, dhe në pëlqen. Pse, pa mja fletë. Ledre apo Noize. Noize e ka një stil tjetër trepit. Ledre e ka një stil tjetër. Edhe ka qasje ndryshe. Spodibe flojnë shumë të mirë. Ka Ledre, Noizi Knej, ka tekstet Nice Bagin. Me... Qa po thubre? Dët. Me cëllë në martu gjetë? Marina, Loana. Adelina Ismaili, definitivisht. Nuk e di, dyjat kanë përvoj të mirë në karjerën e tyne, po cilën kisha me zgjedhë. A kështë ma të fështira, di që ka me më vetë nëse mund është mundësështë. Te uta, po thamë. Luan Johar. Përshdo në atë njëjtë, përshdo në atë iki. Majk, valla. Pse një shumë mati edhe nëse folim për rap është djallë shumë i talentum. Mështë më keq kuptonë Gjiko, edhe Gjiko është i mirë, Bagi ka lezë më shumë sene edhe është në trend në këtë kopo.
Vajtën e këmgu edhe kur ka bo muzik underground edhe shumë I mirë. Samantha. Te për është në zetshme. Vajtë, te për është në nosh. Svidi. Vë në kështë citë leshkë, këtë zhak ja ungrej leshkën, këto kënë zetët e mija, shimin zetët tashme.